Partia Demokratike ka bërë një denoncim publik ndaj kryebashkiakut në ikje, zoti Dako, për masakrën I cili ka bërë për të tjetërsuar vullnetin e qytetarëve dhe botën e lirë. Sot Partia Demokratike pranë prokurisë së rrethit Durrësit depozitoi dosjen penale ndaj Vandgjush Dakos dhe administratës së tij, I cili ka ndërhyer në mënyrë flagrante duke importuar votues në emër të votës së lirë. Kjo është një shkelje flagrante. Mendoj dhe besoj që vullneti I prokurisë në funksion të zbatimit ligjit do të parandaloj një masakër të tillë.